Afro 12.2 milion euro është fondi që është vënë në dispozicion nga buxheti i shtetit për skemën e naftës, përmes së cilës fermerët e marrin karburantin të çliruar nga taksat. Kjo mbështetje, këtë vit ndryshe nga tre vitet e kaluara, do të merret si pagesë në llogari bankare pasi të jetë bërë aplikimi dhe fermerit të jetë shpallur fitues. Më parë është marrë përmes kartës së fermerit. Çmimi referencë për naftën për vitin 2024 është llogaritur 161.4 lek, por fermerit do të marri me çmim 78.5 lek. Në udhëzimin e skemës kombëtare të mbështetjes, thuhet se subjektet që aplikojnë për naftë pa taksa duhet të kenë tokë bujqësore në pronësi, të aplikojnë për sipërfaqe jo më të ulët se 1 hektar, po ashtu specifikohet se të gjithë fermerët që kanë sipërfaqe deri në 10 hektar përfitojnë 100% të vlerës së financimit. Ata që kanë mbi 10 hektar marrin 50% të financimit, por nga ky përgjysmim përjashtohen fermerët që bashkohen ose shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor. Në udhëzim është përllogaritur edhe masa e financimit sipas kulturave që do të mbjellin fermerët. 18.700 lek për hektar do të marrin ata fermerët që kultivojnë misër, fasule, lulediell ose soj. Grupi 2 që mbjell grur, tërshër, elb, thekër merr 12.700 lek për hektar. Ata që mbjellin foragjere shumë vjeçare ose bimë aromatike do të marrin 8.900 lek për hektar, ndërsa për perimet financimi është 14.900 lek për hektar, për perime fushë në sezonin e parë dhe 16.800 lek për perime sere në sezonin e parë. Për vitin 2023, për skemën e naftës janë dhënë nga buxheti afro 30.3 milion euro dhe u rrit me akt normativ, pasi në buxhetin fillestar të vitit të kaluar ishte parashikuar fondi 13 milion euro.